Boksieri shqiptar Nuri Seferi, i njohur si Tajsoni shqiptar, luftën e tij të 40 me radhë do ta bokson me datën 23 gusht në qytetin Konstanca të Rumanisë kundër amerikanit Garrett Wilson. Këtë boksieri shqiptar Nuri Seferi ka bërë të njohur në një intervistë ekskluzive për televizionin ART, të cilën do ta emitojmë në tërsi. Ndeshja do zhvillohet në Rumani, në një qytet që quhet Konstanca. Nushtari është një Amerikan i nivelit botëror, dhe më thonë i elitës boksit botëror, kështu që jam në përgatitje të sipër dhe ndoshta mund të them që do të jetë ndeshja më e vështirë e karrierës sime. Do të kam një bokser shumë luftarak përballë meje, por unë shpresoj që si gjithmonë të dalë si që është më së mirë dhe në këtë mbrëmje. Ju para di një kohë e paralemruat se meçin e arshëm do të zhvilloni dikund të ndo një qitet shqiptar, pa të premtime edhe nga kreu më i lartë i shtetit shqiptar. Çka po ndodhi? Janë ca gjëra që nuk shkuan ashtu si që ishin planifikuar, për arsye se ishtë një periud shumë shkurt që u afrua dhe afati zgjedhjeve në Shqipëri në 23 qershor që ishin tani. Por besoj që dhe ishtë një loj neglijence që nuk arritëm të realizojmë këtë ndeshje, dhe pse kjo ndeshje ishe e përcaktuar që të zhvillohet me 9 mars në Los Angeles të Amerikës, kundër BG Florës, kuptohet për ndeshje eliminatore. Dhe në bas takimit që kisha unë me zotin krye ministrë të Shqipërisë, zotin Sali Berisha, dhe atë dita ai vetë me premtoi që do jetë kënaqësi e veçantë për atë që kjo ndeshje të zhvilloi në Shqipëri. Dhe në bas atij takimi u vunë në dyuni dhe ministri asaj kohë i kulturës, rinisë dhe sportit, zoti Aldo Bumqi. Kisha takim mbas disa diteve dhe mate, dhe bisedat dhe fjalët ishin shumë qarta dhe shumë pozitive. Dhe vetë zoti Aldo Bumqi në takimin që kisha me të, më premtoi që janë të gatshëm të ndeshën ta zhvillojmë në Shqipëri, dhe unë me menaxherin tim, zotin Erol Çejlan nga Gjermania, arritëm marrëveshjen që ta anullojmë ndeshjen në Amerikë dhe ta sjellim atë ndeshje në Tiranë, dhe për këtë dushte të nënshkruhet dhe një kontratë, të cilën unë me bashkë menaxherin tim për nënshkrim në kontratë dushte të paguajmë një sumë për 12.500 euro në Moskavoj, dhe arritëm marrëveshjen që ndeshja do të zhvillohet në fund të majit në Tiranë. Mirë po, për fat të keq, ndoshta të disa njerëzve që kisha angazhuar, ndoshta unë, ndoshta dhe mos aftësia atyre, nuk arritën që të organizojmë këtë ndeshje në Tiranë. Nëri, si pas regullave të boksit, ju titullin e kampionit e Europës duhet të mëroni deri në ka fundi i gushtit të këti viti. Sa janë gjasat që të mëroni, apo do të dërzoni pa luft? Gjasat janë të vogla që të mëroni titullin, për arsye se kam një bokser nga një kontinent tjetër, dhe si mbas regulorës të Federatës Boksit Profesionis, nuk lejohet që të boksoj, në më thonë, të mbroj titullin kundër një Amerikani, në më thonë, titullin Europian, për, në më thonë, kundër një Amerikani. Kështu që kjo nuk lejohet, si mbas regulorës së boksit, dhe ka gjasa që nga 23 gushtit, kjo titull të shpallet vakant, ndoshta edhe më parë, nuk i dihet se si do të mirën mendime tani këto dita,
por një gjë është e saktë që në rast që kjo ndeshje shkon mirë dhe dal fitues, do të thonë unë gjitem një shkallë më lart dhe i afrohem shumë, do të thonë i afrohem më afër realizimit që të ndërsime që të boksoj për titullin e kampionit botëror. Kështu që nuk është diçka që pësoj, do të pësoj shumë në humbjen e titullit pa luftë, por një kundërshtar i tillë siç është Garrett Wilson me jep një shtytje edhe më lart që ngjitem në rangjisën botërore, kështu që gjasat janë më të mëdha që të sfidoj kampionin e botës nga fundi i vitit apo në fillim të vitit të ardhshëm. Dhe kur mund të presin shqiptarët një duel ndërmjet Nuri Seferit dhe Marko Hukit? Për momentin jam i përqendruar vetëm të kjo ndeshje 23 gushtit, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme dhe është me vlefshme e gjithë karrierës ime, sepse kjo është një hap që më afron afër realizimit të këtij dueli siç e përmendët juve kundër Marko Huk, dhe unë shpresoj që me ndihmën e Zotit të dalë të ngallënjej dhe atë natë me 23 gusht. Basa saj ndeshje do të planifikoj me menaxherin tim që sa më shpejt nga fundi i vitit apo në fillim të vitit të ardhshëm të realizohet kjo ndeshje kundër Marko Huk, kampionit aktual të botës. Nuri, për në fund, ju tre vitet e fundit regulisht jeni shpallur sportisti më mirë shqiptar në Maqedoni. A mendoni se viti 2013 do të jetë vit ose herë e katërt që do të fitoni këtë epitet? Po, është një kënaqësi e veçantë për mua dhe një nder jashtëzakonisht i madh që më është besuar ky titull. Ky çmim është një diçka që mua më të vërtet më motivon jashtëzakonisht që të punoj edhe më shumë dhe të kontriboj më shumë për vendin tim, edhe pse fizikisht nuk jetoj në Maqedoni, në Troje Shqiptare, mirë po të thuash unë gjithë karrierën tim ja kam kushtuar vendit tim, atë dheu tim, dhe kështu që ato janë ca shtytje që të motivojnë edhe më shumë, jo vetëm mua, por të gjithë rinis që janë jashtë Trojeve Shqiptare, janë një pikë motivuese që për çdo aktivitet dhe për çdo sukses që korrin në ato vende, kthejnë kokën bazë dhe të shikojnë nga më mëdhejo, kështu që më besoj që është diçka shumë pozitive për të gjithë sportistët shqiptarë. Në fund, duhet të theksojmë se kjo luftë është para paatje të zgjasi 10 raunde, ndërsa me fitoren eventuale, Nuri Seferi do të jetë shumë afër sfiduesit për titullin e kampionit të botës Marko Hukë.